Kreu i Partisë Demokratike Lurzim Basha ka reaguar pas tirjeve të një grupi të fozosh Rama i këmbromjen e djeshme në stadiumin e ri komtar në sfidën për balë Francës, duke e cilësuar si e hon të shqiptarve. Basha e kërkoj e diramës që të hapë rrugën dhe të largohet. Nga legja kreu i opozitos Lull Basha komentoj thirjet në kortë të tifosve Ramaik, gjatë mbrëmje së djeshme në stadiumin e rikomtar, ku luajt sfida Shqipëri-Francë. Basha tha se Rama duhet të dëgjoj zërin e Shqiptarve dhe të hapë rukën gjithë dhe gjuëm, je honën e zërit shqiptarve dhe në stadium. Mesajë i qartë, i shqiptarë, Mesajë i qartë, i shqiptarve, qart, shqiptarve krenarë dhe të vendosur. Që i thanë, Edi Ramës, largohu, qëtiroj e vendin, nga qeverisja jote e dështuar nga korupcioni, hap rrugën, Nuk është më vetëm opozita, janë gjithë shqiptarët që kërkojnë këtë. Da e bën mirë ti vër veshin zërit shqiptarëve. Dhe të hap rrugën për zgjedhjet lira e të ndershme, zgjedhjet parakoshme parlamentare dhe zgjedhje vendore sipas kushtetutës, që janë dhe zgjedhja e kësaj krize të rëndë që ka pllakosur. Ndër të tjera, kryetari i Partisë Demokratike tha se jeta e fermerit është bërë shumë e vështirë për shkak të rritjes së kostos dhe braktisjes nga shteti. Ai u premtoi fermerëve të Lezhës se në kontrast me ata që kanë provuar me këtë qeveri, Partia Demokratike do të ofrojë zgjidhje dhe mbështetje. Ja shifeni buxhetin për 2020 dhe shikoni se kush është prioriteti i Tiranës. 120 milionë euro për oligarkët, për 10 koncesione. Sa ka për bujqësinë? Asnjë të dhjetën për 10 njerës 120 milion euro, për 29% shqiptarve që jetojnë me bujësin, asë një të djetën. Këto janë prioritetet, tjera të janë palavra. Por si që pa, njerëzve ju është shpifur me hajdutrin dhe propagandën. Njerëzit nuk e prajnën hajdutrin dhe propagandën. Kush ka mend të i vërveshin zërit atyre shqiptarve krenare të vendosur që ushtuan dje nga stadiumi. Nuk është më vëdhe opozita, është i gjithë populli që kërkon në kërkon ndryshim. E ndryshimi do vi për mes votës tuaj. Dhe vota juaj do të hidhet për programin që zgjith problemet tuaja. Që adreson në mënyrë konkrete dhe të besushme halë dhe problemet tuaja. Dhe që zgjidhjet po kështu të produkt i këti diskutimit përbashkët. Jo premtime false e propagandë që bje me njëherë e përgënjështrojët me njëherë sa po vjen pushtet me gënjështrën